Then get in there and get Matthias out before the- You are outnumbered and outgunned! Oh, fuck. Oh, fire armor. O shipe api pëlqen arma që ajo arma re. Ka dallim shipe Gepard DM me këton. Se ky shipe është normal. E ky jemi është me syt kaltë që i bjen është ekstra. Shef në tash. Shit. Don't get go girl. Ky. Jo, përshëndet të shipët dhe mirë sa erdhët të një video dhe përgjemi. Mirë sa erdhët të shipët të epizodiri i lojës Far Cry 6. Mirë sa erdhët të shipët. Shpresoj kjo epizod ku më konë një epizod shumë i mirë. Good girl. Si që dini shipët epizod i kalum që nga kanë duho dhe epizod i kalum shipët ka qenë shumë i mirë. Shumë i lezeqëm, me shumë sfida, shumë aksion. Dërsa kjo epizod shipët po vazhdojnë prej qëto kur kena mbytë dhe më thonë. E dini shipe gjithë që ka ndodhe në epizodin e kalum. Alo kena shumë pun shipe mas pari. Alo nuk e kena mytë këtë farë kastilion. Mirë po ta dini shipe se kur ti vjen puna për bi mytë. Kobun si i mysum dy persona për një herë në epizod nuk i dijet. Dërsa shipe të mija tash mas pari shipe që ka po do me bo une. Është unë pas shef shipe me shku me një vend ku shesin arm, sepse për kam qef me këshur më skarë në i arm e rej, ose besej shipe të e bëjnë këto ma vonë, ndërsa adhen jem të kryp për do me thonë në i kemp, në i mision, në hopë për do me thonë niksi. Që që mas pari shipe tash për këthejna të kjo klarë, të kjo më falit të espada, edhe për më thot kjo do me thonë që kina me i shku edhe me i myt tre lojtnonta që kanë qenë aty të boba i kësoj, që ka vdik boba i kësoj, adin edhe që ta tre lejtnonta kanë qenë aty, dhe me thonë këta e lejtnonta të ati presidenci që i pe Castillos. Kështu që, po këthejna, të kimpi këtu, po shkem po fulmi me spadën, a i paka shumë, qështu ka me më thonë aja, qështu po na shkumë, se këtu po na të regëm, adin... Hey, look, it's Danny! Shpak, që a kam me këtë fak... A i lo, po s'kam këtë kryte... Krokodilita, on është i furta, pret. Improve soft target blast and armor piercing event. Oh, shumë i mirë kuka. Me shipe, shumë i mirë kuka që që kjo, adin sa po të mbroj ka. Të mbrojn për shumë seneve, edhe kuka level 4. Dhe me thonë shift në shipe, është i funit këtu pusht. Së përdi shipe amjallon, a i nashtë atikush për juve nuk e ka qef, po amon po të një moj ka shumë bro. Muj me thonë shipe për që ty në është maj furti. Adin shka pjallojnë në shipe se ashtu kështu nuk është që adhen përshjet personit tret në këtë lujen. Thjesht ta... Bullets are easy. Ok, shkem të full me... Can't sleep. Këtë vajzën. Suerte, Danny. Ready to touch the face of God? Hope you got the cojones I need. Nimi e 700 meter. Gram me e military plan. Dhe me thonë nimi e 700 meter që tu kina me shku. Dhe pi që tu i bjen me shku ma offer. Dhe me thonë vesh pak son shtu full ky. Air bases are full of them. And a pitching machine too. Like the ones at Baseball Diamonds? Anything else on your grocery list, Philly? Can I grab you some cervezas, maybe? I've already drunk on inspiration! Uh-huh. Just watch out for those anti-air guns when you're flying. Unless you want your okay. Ass shaved from underneath. Okay, po shkojna shipe këtu pe bojna fast travel, se s'on mujsham me bo para se këtu full kyn. Në ndërkohë që jenë tu full këta, nuk mujna me bo fast travel. Po shkojna shipe tash edhe po shkojna me nxon që ata lejtnontat para se ata lejtnontat me ik, sepse duhet shipe me pagu se qka, na kan, se qka i kanë bo anso i vojzës. Në të fakt edhe mund kanë bo se une jem tash si familje e këtyne. Qysh po shiat shipe që atje nalë po duka me shku. Normal. Oh, qfal qeni, a bën me prek, hajde këta, hajde këta. You're such a good dog. Vesh, para me nëni shipe që ka mundet mi bon, që ky jaguare që ka mundet mi bon që ti qene. Go girl! Mo, mësë mytë. Aluso! Mësë mytë, se kesh t'i thonë për me mytë, dhe se gjina, bro. Dhe ky qene sen se unë mundet mi bon të në këti jaguare, vesh kësherë nësa është ky. You don't see that every day. Okej, dhe me thonë shipe që atinal duhet me shku, që shpo shiat,
Nuk mujna me marrë na i makinë për momentin, po peshtyn shi për video në desa të më rinë qatë në altë, se është në altë pak. Okay. It's going to be lights out for all three of these, oh kome mjerdas. Okay. Dale. Dhe më thonë shi për kemi më rinë, a që qëtu shi për qenë kanë ata farë... Oh, far natyr, bro. Shipe, a mune me më tregu kush është fan si Far Cry-t? E dini shipe që i kena lujt 400, 500, 600, edhe 300. Falin, 300, 400, 500, 600 janë të lujt. Kush është fan si madhi Far Cry-t? Unë jam shumë fan, pasha zoti, nuk e di. Dhe qish vdes, bro, mas natyrës të Far Cry-t. Zdi, shipe më falin se nashta... Qepe, we need you in Esperanza, ahora. Okay, I'm coming, Clara. Balmo, dhe me thonë, shipe më falin se nashta pe të prej kajer, adhen, amo, bro, më kuptani, adhen. Ti eshte, okej. Okay. Më shpaka mund që të naltë me yp. Okej. Okay. Dhe me thonë, pi që tu... Aso pa mund që... Okej. Okay. Na duhet, shipe... Better take out that camera. Duhet me prej shot kamerën. There you are. That's for Carlos, you fucker. Ni lieutenant e mytëm shipe. Bro, find out dude, I love you. Okay. Spada. The first lieutenant is down. And the others? I haven't found them. I'll take a look inside. Okay, veç pak, dhe më thonë shipe ni lieutenant e kena myt. Sniper on Overwatch. Po kam qef shipe veç me ishi ku kamerat, se s'kam qef me thirë për... Ah, që që që. Try to call backup now. Ta thirë, ta taprishja të farseni. Okej. Një lejtnant shipe ja kena myt, që është përshirë tash në duhet edhe dy lejtnant të mi myt. Ty pi që tu nash ta së mshojnë pi që tu në gjethëve. Ose... Ta nxarë pistoletën. Ka me pas shumë njerës që tu. Vesh pak se pas kanë... Qa ashtu. O, që... E cilë tjetëri. O, më ka po. A, më ka po. Ma shpet, ma shpet. Shipe më tregani në komente. Tregani shipe në komente qysh pjo duk në si sniperist. A pjo... Qysh pjo duk në si sniperist. Okej, okay, vesh pak, edhe një nga ka jet, edhe zbesej që ka mu. Mute, mute, mute! Mute! Get them, Aluso! Gjitja mërë? Get them, Kersh! Gjitja mërë? Kom here, Aluso! Betëm kete kshu, shipe njerë. A e vrejt të qipe kjo Aluso. Nuk dashti me myt, ke veç tu e këshyrë njërë, adhin me dëmek. Ty po dënë adhin, me mu mundesh. Oh, nice kitty. Oke. Dhe me thonë shipe, lojtnonta që tu duhet më konë mrena. Lojtnonta. O lojtnonta, ku jeni? A e dini se qa kom ju ndodhë, jam t'ju lypë. Lojtnanta, kini me paku qka i kini bo... Ati... Ko janë mërë? Njonin që ku e myta paras? Ama ata tjetë ku janë se? Okej... Okay. Besaj që këta mujnë më kon... Një katë nashta ma naltë, apo ma poshtë, ha? Vëshpak! Mësa qëtë? Se qëtu s'kesh në do këtë? Jo, këtu s'u për mujshë me i. Vëshpa, ku janë mërë këta? Që ne i, a kesh? A, që qëtu do të më konë tjetëri. Okej. Qëka po kesh mërë kjoj? Looks like he's at his ranch. Now to find the other lieutenant. Që, njoni shipe, pas ka shku në ranch. Atje ku është, atje ku ka kuaj, aden, të ronqi. E që shpëshijet nuk ku ka këtu në dhumë të vetë, që tu këta po rika, na? Okej, okay. Atër shipe edhe një lojtnant në ka jetë. Ta shë...
Okay. That's fucked up. Okay, jag kutier tre kokokammer. Vad ska bon de ska bra chefe tjva kurvane. Bra chefe tjva kurvane tja ka bon. Qe ton pas na me myt kështu flisht. Okej, okay. Komunat më kon kjo tjetër me? Benja could be at her favorite spa. Okay. Time to go and take out both of these assholes. Okej, okay. Njoni shqipe ka shku të eron që që shu thash. Kjo tjetër shqipe pas ka shku në spa. Spa shqipe i bjen adin si loj jacuzzi, adin dishka që shto. Kështu që njoni ko ka qatje, njoni qatje. Ta shash shqipe kjo tjetër ko ka qëto. A mui... Mas mui, abe që se kam një wingsuit ose di shka me fluteru be shqipe. Adin atë wingsuitin që puf, t'kisha shku me qato adin sa shpejt. Ta shë vetëm pik të naltit, mas kam nëj sen për mu qute e por, si mas kam atëher i bjen që... Hey! Did you find the lieutenants? Not yet, but I think I know where they are. Good. Kill Chon... all the fuckers. Qon kë sen mërë? Okej, okay, qatje shqipe kuka, kështu që... Të që kjo shqipe po shkojnë atë qështu. Ta është spedit cili është kjo, është lejtnon të Pena. është lejtnon të Jimenez. Ta shëmë. Po shkojnë atë qeni në përkodrë. Danny, I got a question. Shoot. You ever lose anyone? Well, that's heavy. Just answer the question. Si, Spada. I've lost people. My friends. Oh. Great friends. Castillo took them all. Oh fuck. Vishpak, I vrejtë që ta dytë bëni. A mungët na i kush me eri shiku videon që shiku më rok headshot. Të dytë të fluturu nairë me parashut, bro. Asë se ku me nuk, bro. Si jam normal qëfar e qëta e mdo, bro. Yeah, I will. Si jam normal qëfar e qëta e mdo, bro. Pasha zotën. A ka na i njerë që të naltë? Okej. Okay. A, që kjo? Qka po bënë të këto e me kallë? A din që është veni rrezikshëm këtu, a? A po nin çapa tam. Zhdoi pikën. Zhdoi pikën. Ats and cat. Oj, what the fuck? Shkon. Okay. What the fuck? Okay. Bye bye girl. Okay. Ta join a lieutenant tjetër. Ah, çe tu ku ka shipë spa jam duket ose rinçi. Ta shojm. Ta çes pistoletën. Oh, ç. Ai ne toj pa shipe ku ka kjo. Minja nuk bën me prek. Nuk bën me prek. A çto son po ipsha. Ti çto? Okej, okay, vesh pak. Ah, çto ku ka to fiet. Oh! Check it out, rápido. Mas bërtit. O Jaguar. O Jaguar, qa jetu bomër? Vesh pak se kjo që të mrej në është. Në është ta me fem në të nejt, taj qeni. O Jaguar. Donde ta? Donde ta? Mas bërtet, ma i raspije, ma i sepa ta. Sebe po bërtet. That's the one. That's for Carlos. E myta lejtnantin, që qa i kje shipe, shifne? Që, e myta. Hey, ajde, got an update. Okay. Ikum. Said goodbye to the come mierda who like to hang out at the spa. She has some unique tastes. Good, fuck her. Okej. Okay. Arsua qa u tuta shipe qa të jonë se e kum prej katë kablën e minës. Mirë, ta shipët e mija duhet me shku të lejtnantit i tret edhe i fundit. Qfar grafik, bros. Qa është të? Majmon, okej. Dhe me thonë shqipe, au bro, qfar grafik, so normal kjo ljoj. Okej, tjetra shqipe ko ka qatje posht. Oh, far shpeci? Ho ho, qfar shpeci, po bojnë ka gepardit. Come on, Oluso! Shifne, shifne. Parës shumë shpejt ka vrapu diqysh. Shifne, shifne, shifne. Shifne shqipe sa i shpejt, shifne. Ho ho, psst. Come back! Bro, okej. I should ask for a pay raise. I didn't do it!
swear! Go get them! Nionën tank, që pseve pingu cish vajzat. Pseve pingu cish vajzat, bese gjithë nabë ta. Stop. Dilja. Gotta take this, lo siento. Get out of here! Don't know who's See you there, gatito. E ka shkel. Okej. Po shkojna shipe që qëtu. Au, sa lar koka. Okej. Mirë, peshtu shqip e videon dhe sa të mërinë se larë koka. Nënë ti tret koka që tu. Don't you have new recruits to train? Konjo, they can't shoot straight. Should send them to that academy you went to. All I learned was how to scrub a toilet and say, Si, senor. They're good. They got you. I don't know. Okay. You're the best guerrilla in the West. Okay. They look up to you. Use it. You're full of shit, Rojas. I know. Better watch my step. Huh? Okay, lieutenant, trash ship, kuka chetu dikun. Go, Luso, go! Shift në shqipe qaj bën tash Jaguari ati, se nuk po kam qef me boss. Luso, here! Oh my god, sa i furt i o zemrën. Get them! Go! Go, sash! No corner, malo bro, sash pit pia. Ja. Eine toy po, sash. Get them! Found you. Bang, bang. You're dead, motherfucker. Espada, it's done. Really? Si. They're gone. All of them. Danny, I don't know how to thank you. This is justice for Papa. It's more than that. Oh, it's how we scare Jose out of hiding. It's how we show that little shit who he's dealing with. That's right. That's fucking right. Oh my gosh. That's right. That's fucking right. Oh my god, the knocker. Hey, Meyer. I say we bring an end to Tartarus. I say we grip this blade of weakness with both hands and rip it from our body. Only then can Yara truly be healed. Okay. Okej, okay, dhe me thonë shipe i mytëm lejtnontat, e krytëm. U kry shipe edhe kjo u kry. Ta shipe e kjena më duket me shku të kjo Klara, se më fani shpër jema ka thënjë non stop. Më shpa asesionate Anto Castillo? Më shpa what? Koka që ky misioni i kësoj vajzës i Klarës po thot me shku me myt Anton Castillon. Është pak s'po kuptoj. Qysh me myt Anton Castillon është fundi lojës? S'ka shans me shku me myt Anton Castillon kur ky du të mja myt këta mas pari. S'po kuptoj pse kje Klara anashta nuk kënsh për një me që ti ki me myt ato. Okej. Okay. Mas pari Shqipëna njëherë do të me ja kry misionin këtyne tjerve. Do të me ja kry filit. Edhe kjo më duket e kësaj Klarës nuk kënsh kjo është tjetër mision Shqipë. Nuk kënsh qaj misionin qa po me në june. Do të ky me shku. Okej. Okay. Kua është kjo djali? Okej. Okay. Kjo djali ko ka... Qëtua, qëkojna fast travel. Nuk e di shqipe. Nuk e di valla qysh po thot Klara ashtu. Po nashta shqipe, nashta ti dën me myta ton. Po nuk mund është me myta den.
Zbesoj që është qaq lehtë, po do e shikojmë, okay? Okay, kena shipe të ky kempi. Çka po të bojnë ka ky këtu mer? Fishing cut. Aha, kjo është kësi sena që bërë. Shpak, mos kanë që tu rasish kësi që shisin arm. Jo, pse be. You got a lot to do here. Ok, që këtë folje me që djallin që pjë duhet ndima e jeme, që tina. Që ti djallit. You're still full of shit. A lot more people here than I thought. Are they musicians too? Talia collects dreamers dumb enough to pick fights with Anton's Ministry of Culture. I just make sure they aim the barrel away from the face. Thought I was the only dropout. Papa was a drill instructor. Family's 5th-gen army until me. What happened? Expelled? When Papa found out I turned from his favorite daughter into a freak. His words. Shit. Just trans in the military, compay. I was lucky. Talia caught me trying to steal her gear, but instead of turning me in, she gave me a deck. Libertà can help all of you here. Libertà? When Castillo won, we left riots with Clara. And what did he get us? Clara runs off to play guerrilla, Talia gets thrown into Maria Marquesa's bullshit academy, and I have to take a big fucking debt to get her out. From who? Bembe, black market smuggler. Once he's paid off, Talia and I are off this fucking rock. Let me take some debt, Paolo. I don't do handouts. Okay. Why'd you leave the military? Punched my drill instructor in the throat. I'm not a morning person. Segunda. Bembe deals in the church. Okay, minimu këti djallit diçka shqipe. Let's go, Lusso! Balance the books, okay. U e pas ka kuj, Paolo set is in the church in Segunda. Me shku në kish, që qëtu shqipe në qytet, oh my god. Okay, ku ka një rrugë e gatë shqipe dhe atje. Oh my god, okay, e shpak. Oh, janë isi shimera, oh my god. Keep that cat away from me! Më shpak, qëhamë në kjo rrugë kështu. Hope you're here to help us. Shkoj shqipe ta marrë një makin edhe për njësna. Po gjallar kuka 1600 meter. Që që ta marrë shqipe një makin edhe për njësë mja tje për shkojna. Ah, tu rrok me do njerëz rrugës. Kanë dollë për para. Jam ura që t'kam janë. Okej, që du shqipe qenë ka vendi. Po du t'me shku me full me Paul. Clara, I need to help Paolo pay off a debt to some black market smuggler named Bembe. Do whatever it takes, Danny. If Paolo was able to build that camp on the run, imagine what he could do for Libertad when he decides to fight. Understood, Clara. Okay. Okay. You Bembe? I know a silly when I see one. A që kuj kuka dembe. What is wrong with Ola, asshole? Try to fuck me, Danny Rojas. I sell your organs to the Yankees. And I know if I shoot you, Palo's death disappears. No. You have rules. You might kill, but you're no killer. Mierda. You got me. So what does that make you? I kill guerrillas. I also kill soldiers. It's just business. Easy to pretend you're not picking sides. My father was a guerrilla in 67. After La Revolución, he put on a crisp military uniform. 3 years later, to his surprise, a fresh new Revolución with fresh new guerrillas. Chef, they thank him with a bullet to the skull. Si prift, kish, gangster. Chef, are you ready for your uniform, Rojas? Knina gangster, kuka, knina. How's that? You were just dressed like a priest. I like you, Danny Rojas. We can do business. Okay. Na kena shqipe të këtë djale me nanimu për libertaden kundër presidentit, adhen e gjitha... Come on, girl! Oh, what? What the fuck? Okay, Rojas. No! I need you to pick up my key from my business partners. Where are they? At the hotel.
My associates are named Dimitri and Vasily. They're Russian and they're twins. I'll make it easy and send a picture. You're too kind. They say kindness is the lowest form of manipulation. This is a simple job, Rojas. Get me my key, and Paolo will thank you. I don't want Paolo's thanks. I want Paolo's debt cleared. We all do, Rojas. Me most of all. Right. I'll get you this key. But then you and Paolo are square. Understand? Love you, Rojas. Bye-bye. I found the Russian twins and Bebes together. Okay, dhe me thonë Shqipe, ti u të rrese që ka pëndull. Që ky personi, që erdha të ky këtu, dhe me thonë, qaj djali që më ka qu mu këtu, që ketë të qaj kempi, që e njësa misionin, a i pas ka bërë që këti. E unë e ku marrë të ky për me la borgjën, a ky për me la borgjën, po do Shqipe me shku me marrë një qelc, të dikush, edhe me i gjithë dy binjak rus që kukën, dhe me thonë, të qaj veni që atje. Shefe që shu ka shtrinja, po mu i ka dhe mu shtrinj kjoja? Oh, i shefe që shpo pushon, bro, sa intereson. Ta shë ku është kjo? Dhe me thonë të që kjo kempi, ja? Okej, okay, atër shefe pra, pi që nej duhet me shku, edhe që tu, adin. Shë pak sa mi ka qut do full to. Që ta dy duhet mi gjithë, shefe, a një to e po. Që ta dy kokon që ta dy rust, adin. Edhe duhet me gjithë, a bën me dalë pikjarë. Another new recruit, konjo. Një ashtë, ju duhet. Bienvenido. Po dhëmë po dhëmë thonë, ju respektaj për këtë gjestë. Okej. Me shik një pirrugë se nuk bën, shka një kajke një zebrat. Okej. Na duhet shqipe me gjithë. Duhet shqipe me gjithë qatë fungë. Mërë. I thought you should know that there might be some soldiers at the hotel. Vesh pak më kësë këtu pos na i, vesh pak konsh këtu ta bëj some... Na, e he, ka... Vesh pak, as mëj me bo some me na? My... Aha, duhet me prit ndoshta. Aha, duhet me prit desa t'ju mbushet, a qysh? As këton sun pëm... Aha, nashtë onsh misioni. Onsh misioni shqipe që sun muj me e bo some me na din. Okay. It's B. Hey, I'm just trying to help you. You don't help people, Bembe. You use them. I'll take that as a thank you. Oh. They got a medic. Okay. I see a Russian. But is it Dmitry or Vasily? Soldiers. Simple job, my ass. Okay. Na duhet shqipe me i myt. Ta, baj. Shumë baj jam i qartë, pa sha zotin. Okej, më duhet. Që që kjo. Kaj. Na, më ka e lmue. Kon shta e vajza e? Kon shta e që ka pofull? Invigorating! Vishpak, më duhet me gjithë edhe atë rusin tjetër, vishpak, kon shmer? Predators! Every last one of them! Buenas noches! Predators! Vishpak, kon shta e rusin tjetër? Oh, qka po s'ka ndodhë me bëtë këto? Bro, shifnë, oh! Krej që ta që i kanë mytë, holy! Ha, e morra qelcin, shqipe. Bembe, po s'ka pos. You fucking io de puta! So you got my key? Si, I found it on your dead Russian friend. Now, Rojas. The key opens a safe at Via Judia Hotel. I need a black book inside. What's in that book? For you? Paolo's freedom. Okej, okay. Dhe me thon e kena mor, shqipe, e kena mor qelcin. Aj, ma ka që foto në Shqipe për me gjithë... Okej, s'ka foto. Dhe me thonë, ma ka që foto për me gjithë dy vlasnit rusë. E njëni vla ku ka gjallë. Që kjo Shqipe është gjallë, aj tjetëri e paska në mytë. E që e mora qatë qelëcën, më tha Shqipe me shku me e marë një liber të zezë. E une e shaj ta se kjo pëllu na i gare me mu. Kjo e paska ditë që ka vdekë kjo rusi, po me qëllim paska pru këtu. E tash po dukat me shku me marrë qatë
çatfar kod çatfar librën që të që kësi loj ishulli që i bjen pika mu i nami shku qështu dhe me thonë këtu e bëjnë fast travel qështu edhe që ne okej më rrinë të më shipe këtu dhe me thonë që shu thash kemi arë shipe këni është pak më se këtu koka si loj si loj kemi pi koka këto o bro pëse sun mu i me bas saman okay. Here girl. Hajde, good girl, you are a good girl. Qëto shipëm këtë... Looks like they have done. And what a surprise. The army is here. Okej, ta shumë shipë se qka ko brenda, sa i përta që atë librën e zis. I'm at the hotel. And so is the army. But I think you already knew that. It's the delicious little surprises that make life worth living. Save me your bullshit. Let me guess. You want me to take them out? You see? This is why I like you, Rojas. Don't kill the soldiers for me. Do it for Paolo. Okay. Ah, no, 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 Kasha. You po dani mo shtime mu. Ah. Që edhe ky një gepard. Një gepard, bro. Ma krejt të senat. A më do ka ke edhe një njëri që tu be? Aha. Që? Që aj tjetër atë? Që? Pa, brej. I pa poshta jam be. Ah, që qilësi? Okej. E kena morë qilësin po tash ku është rruga për me i mrenë ase. O shipe, a i një toj po? Shif në edhe që tu ku ka një geopard. Jo, ku ke be? Që? Ajde këtu? Let's roll! Ajde këtu? Shife, shife. Amo, ka dalim shipe gepardi jem me këton. Se ky shipe është normal. E ky jemi është... është me sytë kalte që i bjen është ekstra. Shif në tash. Shit. Don't get... Go, girl! Myrte më mut! Get them! Myrte! Get it! Get... Oluso? Qka i ke bomër Olusos? Qka i ke bomër Olusos? Pse mër Oluso? Pse mër Olusen bon e ur para shikuzve? Shipe, ajgore se... Ka bo ajgore, shipe, se qe? Une i kum thonë... Over here, Oluso! Une, shipe, i kum thonë këti këshu se përga bën për hanë që aton. Bën nuk inë saj për të rëzën ty. Ajta se t'kallzajnë t'y atja buk me ongër mërmut. Okej, okay, vazhdojmë shipe me bomet hongër edhe që ky. Dali! Ashtë të knetës. Me bomet hongër edhe që ky ti mo ma mirë zhduku. Zhduku ti ma mirë. Go, Luso! Go! Go get them! Go, girl! Ja që mërë këtu... Go get... Ja që mërë këtu mërë se po ta koj bërdolla në nënën. A, po tu të t'pikësi, shipe. Come back! Po tu të t'pikëti, shipe. Se kjo është pak maj fort. A mon, shipe, që aty që e hong... që e hongre aty e tre, shipe, nuk është që u konë maj fort se kjo. Po problemi, shipe, u konë se kjo jemi... Ranui. Problemi, shipe, u konë se kjo jemi... E kanë zonë ajtjetë si zgabim shumë, adhen e u konë i papregatit të qipe. U konë i papregatit të qipe dhe mi janë kështë që... është pak... Ka e pos, ka rrugën më kërë. Aaaa, për që tu... Uuu, okej. Okay. All this for a book. Now to clear the area of soldados. Okay. I morëm shipe këta senet. Qka më ka thonë aj? Këtu paska nejt këta? Paska pas njëri që paska nejt këtu. Okay. Atër për dollë mi jashtë. A mu i piqitu me dollë?
Ta është duhet shqipe veç me ik për këti venit. Okej. Okej, qkojnë api që ne. Au, janë i shqipe. Bembe, it's done. I got your book. Muy bien, Rojas. I can see why Clara has so much faith in you. You are such a good little gopher. Is that what you think I am? Prove me wrong. I don't have to prove anything to you. Okay, Tell me where to meet you. I'm across the north bridge of the hotel. Okay, ja kena morë shqipe sana që pjo duhen që ati bimbës, e për mja lo burgjin e ati nadin, që ati duhet me shku mu taku me to. Ku që farveni kiko ka u bro këtu si Kit veni me kësi farë si loj swamp adin. Okay. All this for a book. Okay, që të koka ton prit këtë qeni. Que tal, Rojas? Thank you for securing my new port. Thought you wanted the book from the safe. Can't a man have both? Of course, Via Judia Hotel is the real prize jewel. It's the best smuggling port on the South Coast. You just needed someone to clear out the competition. The Russians make good money from this place. And with this book of corrupt officials in their pay, that money will now flow to me. We are done here. But you and I still have business to do, Rojas. You've paid off some of Paolo's debt, but not all. Don't worry, I have more work for you. Okay, ja krytëm shqipe këti punën, dhe me thonë, ju paguit shqipe borgji, se ky, qaj shqipe që më ka qumu këtu, i ka pos bërgj këti. Time to pay off some debt. A mo vesh pak shqipe se e pos këm edhe një mision me këton, a jeni to e pos shqipe. E pos këm edhe një mision me këton, kështu që t'ja nisme me njerë sa jemi qëtu. I had some customers who are dying to get out of paradise. You're going to help them do that. I've left you a truck. Use it to drive. When the boat leaves, the boat leaves. Okay. Misioni këtij shipi tash është, po më thot me shku edhe disa refugjat që janë minimu une mi qupi një venit në diri. Adin se që i paskan zonë une thjesht mi shpotu. Njerës, refugjat, dhe me thonë që kanë ika din të kjo veni. Shë që qëtu ku kanë, dhe me thonë mu ju qëtu me po fast travel, pas taj piktu ta marrë një makinë edhe qëkaj që aty se ku ka offer. Okej, okay, i posta më do këtë 2-3 misione me këtë djallin. Okej, okay, ta marrë mi një... A keni një makinë që tu mërë? Danny! What do you want, bicho? Nothing. Okay. No, that's wrong. It's definitely something. I promise. Meet me back at the camp. I got an idea. Bye. Okay. Paolo, you spoke to our mutual friend, Bembe. What did that snake have to say? He says I do this one last dirty job for him. You walk away clean. I'm not proud. But I do it again to get Talia and me out of Yara. Ata, kajsha, ata, kajsha. I won't forget this. Thank me if I get through this in one piece. Okej, okay, që atje shqipe duhet me shku, 460 meter që është. Okej, okay, po shkojna shqipe që është dal ka dal. Kemi mërën shqipe vesh pak se ma paska që një foto. Mdo këtë qëtë personën, his forged papers will happen get a letter to that. Bemi se në foto. Military's got them. Okej, okay, ma ka... Opa. Ma ka qu shipe foton e qëti personit që duhet me gjit. Bembe, why edhe... is it everywhere you send me, I find trouble? Speculation is a waste of time. Qa e mërky? Qa e mërky djali? Take matters into your own hands, Rojas, and fast. Qa e kët djali? Rafael is there somewhere. Okej, okay, e gjitë kët djali, edhe tash? Aha, duhet me... Duhet me imyta... Can't hide from me. Stay quiet. Duhet shqipe me i shliru. Officer. Okay. Ka abe, qfar specialisti jama. This is not the end. Ku është tjetëri? Ku është edhe një që tu është? Ku është? A është në kullëm, po? Vajzo. Shumë kokela zdruti, vajzo. Okay.
Och kruvskip är ku. Äsch på tog om ni djal. Av då ett krejt, ha? Aha, krejt, krejt på då ett mishvete. Po qka stregu oto bro në menova se vesh qaton duhet, krejt qita po duhet mi shpëtu. Please. Okej, okay. Mi shpëtu më krejt shqipe. Qka në të folmi tash me këta Rafaelin. You, come here. Gracia. Did Bembe send you? Si. Are you Rafael? I got papers for you. They're in the truck nearby with Bembe's costumers. You better hurry. What about you? I'm going back to my studio. I have more art to create. Okej, okay, att kachu pothu. Bembe. Bembe. I got your clients and your papers from Rafael. Okay, Ross. Now, make sure my precious cargo gets to the port. Si. Okej. Okej, dhe më thonë ja shpëtova shipe këta, këm pyti që ai burri Rafaeli tha të ka qënë Bembe, a din me në shpëtonive. E, kjo Rafaeli shipe njoni prej dëbërgosmive që ke qëtu, që e kanë lidhë. Pja tyne që kanë qënë pengë. Më tha që qëtu tha të kjo kamioni tha janë disa dosje. Tha shune se di qëfar dosje po besen është një kamion që ka dhe dishka brenda. Tha shojmë, mos do të ndukët me... Everyone good back there! A peshe, në kamioni po s'na shti njerëzit për mi jek piktua, dhe për mi shpëtu shipe. Si loj refugjata dhe një t'ja është një... Vamono! Okej, dhe më thonë për mas shipe janë këta dhe në... I'm in the truck! Okej. Most waiting. Try not to damage the goods. Okej. Dhe më thonë shipe që tu duhet me qu për te ania. I got a truck full of people here! No, Danny. That's a truck full of money. My money. Qyre muti të bo trafik me njerëz. What? Qka në të dash me bon kjo me këta njerëzit mërë? Inshallah s'bën ai pun çka po më në ju në shipe se plumin balli afus. Asha zotën. Këta njerëzit pi konsideron kjo si para, aden me dhe me komi shit njerëzit, a pale qa komi bon këtyne. Ta asha shipe, jena to i quhe të kjo Bembe, Faramo në bro Bembe. Okej, okay, që të dohet me i. Asha që do me bon kjo. Ah. Papers. Aha. Isha Allah stop. Wait a minute, Christmas trees? Do you even grow those here? Mexicans pay crazy money for this. How do you think El Presidente found the Marias in face? Okay, go through. Qefe mla me kalu, kjo është aji ushtari i presidentet atat këshit adin. Amo nuk po mnje kjo që e më kështu. Bembe better be here. Dhe me thonë që tu kinë se është të mprit kjo Bembe, ajni to e po e shipe. I komi këtyne në bazë, ajni to e po. O, është jemër pistoletën mrena, është jemër pistoletën. A sha, unë shtu mprit, a, qa kjo? Qa kjo më Bembe? You do beautiful work, Rojas. I'm sure our friends here will be very appreciative. Ah, momento, amigos. This isn't your stop. Que coño? They're not going? Business expense. The fuck does that mean? My talent is commerce, Rojas. Why don't you leave that part to me and you can focus on your talents? Run back and tell Paolo he has my permission to leave. Vaya con Dios. Tash ju pagu borgjë ati Paolo së shipe. Që të punu pas kandosh me ja bon, kjo përboj ka trafikim njerës është kupu. Okej, okay, ja krytëm shipe këti misionin dhe me thonë... Paolo, good news. Bembe's off your back. That was one hell of a debt you owed. Gracias, Danny. We keep this between us. Talia hates everything Bembe represents. I owe you one. But Talia and I are still getting off this island. A përshë, unë e shipe i kom një mu këti Paulos për mja këthy që të borgjën mja pagu, a pëdin, se paska pos probleme që të flukë bardhën. A pëdini me që to që kesh këtu. Edhe... u kry dhe me thonë që aje puna tash. Edhe... Ta shojmë tash... Mu takue, ta shëm e kanë shipe. Ta shëm e kanë e kam këtu. Se ko gjatë doksi i kam. Okej, okay, këta s'na duen. Mu taku shipe me që taljen.
Okej. Që tu shqipe kena mu taku me këtë talien tash. U koka kja. Që që tu, ha? Okej, atër i bjen. Tu me bo festrava, le dhe me shku që tu dikun, okej. Që tu koka kja. Okej, I'll find you. Që ku koka kja vojza, dhe me thonë. Shefe, shefe. Qaj të bomë i këtu? What? Kopshti zoologi i këj shipe. Amu, pos ka prish. Aden? Okej, që e kjo? Castiel's repeating history. My history. Okej. Jarl with... I'll stay... Qa kena me bon shipe për këto? Ashtë kena... Me i një mu se i kam byll do njerës kjo Castillo. Do njerës tonit edhe minimum e shku mishkiru. Need to move fast, or people are going to die. Ok, më duhet me njerë me shku. Shefe, shefe. Ok, here we go. Here we go, baby. Time to free these people. Better watch myself here. Here we go. Okay. Oh, nalet qët alarmi dhe se po ta kojna. Okay, më duhet me shpëtu. Go while you can. Dhe me thonë 7 burgosëm shqipe. De nada. 7 personat burgosëm duhet me ish liru. Po e kam... ma kanë myt ato. Ma kanë myt këto. Bluso! Move, Bluso! Here! A që e kjo tjetë, e? Plaka gjinojë. Run! They were going to feed us to the dogs. Shuj, mshire gujen. E liri, e? Që më qaj pas kam bëha ti. Bro, shife sa pluma ja kanë shpros. Shife sa pluma ja kanë shpros. Far për dojë. Shife më nënë më jakojshë. Get moving! Go! Go while you can! They were going to send us to the outcast camps. I never thought I'd leave you. Oh my god. Get out of here! Mos be. Qa sot e roku? Ua, mos tirni për forcime be tap. Qa sot e roku mëse pata. Yara needs to see this. Kuan tjetëri, sën janë të po. Ua. Yes, baby. Ja nisi edhe shimer, u paska vron koha. U paska vron koha, shipe. Nduhen edhe disa persona me shpëtu. Edhe që ta të fundit, shipe. Jo, rapido! Go, go, go! Edhe që ta të fundit. Get out of here! Anyone else, the others for freedom. Or they will be sent to the camps. Talia, the people are safe. Good, but it's not enough. Yara needs to see what Castillo is doing. See why we can't sit silent. Security cameras all over this place. Some footage could change a lot of minds. Fuck yes, Danny! Broadcasting footage! Beecho will know how to get that to as many people as we can. I'll look for the control room. Okay, që e vajza shipe po dën diçka tash me bon. Po dën duket me instalu këta kamerat apo incizimet e këti venit që jenë bon. Kinëse me i postu... Locked. Aj, është e mbyllt, në duhet. A, që po tako, ajde. Okay.
Që tu qenë ka qelëse. Ku është më qelëse? Ku është më qelëse? Ah, oh my god. Security keys. Okej. Okay. Okay. Ik marr për rrugës. Okej. Okay. Okej, okay, shipa. The footage must be in here. Ta instalojna që ato tash incizimat të morëm. The footage. Okej, duhet mu instalu, shipe apesha ati me përqinje, të me thonë dhej sa t'instaluën na duhet me mbrojt vendet. The download isn't finished. Fuck them up! We need that footage! Opa, tani. Okej. Kupa tani. Kupa tani, kupa tani. Hahaha. 34% ai. Oh, helikopteri. Helikopteri. Oh my god. Muj me marrë që ta. Mas, besa se kam këtë Supreme, mbe. O, se kam Supreme, mbe. This. Oh. Oh, ta mos. Mos më sa më kanë mit këto. Oh. Come on, come on. Gotcha. Çu çu çu, helikopteri vetë është fluturu vetë vetë, s'ka pilot. S'ka pilot mrena. S'ka pas pilot mrena. Okej, okay, shipe pas taj duhet me shku të arm delayeri, sepse shipe pas ka plot arm. Na duhet shipe me shku të arm delayeri, sepse shipe kena yp level që na duhet me kshu arm, okej? Okay? Bilet shipe gjithashtu ka me mu dash me e marrë qatë armën. A dini që gjuj ke fishek zjarët e videoja e kalum? A mu që ta fishek zjarët shipe ishin që po eksplodojshin adhe i po bëjshin shumë damage. Ndohet që ato me marrë me kshu shipe mas ka dhe arm tjera. Okej, okay. Edhe 7% shipe du t'me prit. Edhe u instalue. Okej, okay. 99, 100%. Okej, okay. Finally, done. Okej, okay. Dahlia, it's clear down here and I got the footage. Now I see why Clara likes you. Maria's not gonna be able to cover this shit up. Don't worry, we'll give Libertad some credit. Just do your thing, Dahlia. Okay, meet me at that shitty Anton statue by the front gates. This is worth it. Ooh. You'll see. Trust, Danny. Trust. Shefe, mërë, qëfar kësta tu kërë kastilo? Dahlia, where the fuck are you? Look, it's Anton's fucking zebra. That's a horse in some paint. See, but it'll make me famous. Take a pic. Ah, Koka. Take the fucking picture. Koka Kali, Koka Kali Castillo so ship. One more time. I fucking dare you. Koka Kali Castillo, sa kjo po thot në çit foto, më treku Castillo. Mos më thoj që do të më njek për mas. Maj, ah, jo, okay, mirë është. Okay. Oh my god, çu shi ka vrapu Kali. Okay.
Mirë, dhe me thonë Shqipe u kry edhe kjo. Me mujtë mi aprish që statujen. Ti aprish që Shqipe që ti aprish që statujen. A s'pjo prish ata? S'pjo prish ka Shqipe. Me nëva thash mi aprish. Vesh pak nuk i prish ata? Vesh pak. Po kam qef Shqipe me këshirë ma s'pjo prishet. Konjo! Okej, okay, qysh pashia Shqipe nuk jo prish. Pushon të gjujt bëm e kësi. Pushon të... Balne më rej, alo... Balne... What the fuck, shot no one. Oh, qy. Shqipe mërë? Myte. Shumë be ka asë i be, nonën, shumë ka. Shumë ka asë i e Shqipe. Okej, okay. Mdo Shqipe me shkue të që shqytoj pas në menjerë 2 misionë atë direkt të qëtu edhe qëtu, dhe me thonë 2 misionë a Shqipe. Dhe me thonë qëta misionë atë janë të rria, dhe nëse këtu s'kemi Shqipe mo misionë. Mirë, po pare se me shku Shqipe këtu, po kam qef Shqipe me shkue të arm dealeri me këshu mës ka prur nëj arm të fort adin. E nga mërën Shqipe këtu të këshur me... My best customer! Qa ka Shqipe nëj... Qa po, vishpa, keni bjep të një bëjhëndin se vishpa, vishpa, qa mërë kjo? Mishin e krokodilit, vishpa ka bro më smuj, ja zbese që mujnë aktu me bënesen. Oh, që far arm jen hop! Shqipe mërë, qa, vishpa, që ka bën kja? Resolver. Standard eksploziv, kjo që ka gjun? Gjun tjetë shka, mu ne maraton që ka gjun asja raketa. Kjo Shqipe është rifle. Kjo është, oh, tën këtë damage për bojnë ka bro. Pastaj kjo SMG-ja tjetër, këtë SMG-në Shqipe në qëse mui. Oh, kjo, oh, që kjo AVP-ja shif në saj fort. Një ndër AVP-jave matë fuqishmi Shqipe shif një damage në saj ko. Kështu që Shqipe për ble. Adin shka, për ble kitë. Pastaj aty Shqipe i shikojna, okej? Okay? A, pjabojna qështu, edhe këtu. Këta senat vishpak. Okej, okay, blejt edhe qata. Ta këshumi Shqipe të primary një. Unique rifles. Shqipe në Shqipe ku pëshun këtu pusht. Arm unike që i bjenjën të veçonta. Oh, tonke damage që kjo arma. E pas ka damage-in e fur Shqipe. A mu nuk është kjo arm që gjunë në rafal, më do këtë është kësi. Tuf, së qysh me thonë semi-automatika se di. Mirë po në shumë e fëqish me shifja damage-in sa e ka aty nalt, kuku. Amo kjo arma tjetër atë që kjo po më pëlqen Shqipe, shifne. Tërgëni Shqipe api ju pëlqen që që kjo. Tash edhe kena me enrage, është maj fort Shqipe se kje kalashnikova. Shifne, është maj fort. Se shifnja ku përna tërgën aty me gjelbert. Me gjelbert i bjen sa ma shumë ka që kje që jem të e maj shenjën këtu. Pas ta e kena këtë tjetërin, mirë po. Që që kjo Shqipe është maj forti, që që qëton për marrëm. E kisha marrë Shqipe qatë tjetërin, dhe me thonë që qëton. Po kjo Shqipe nuk po mdo këtë forma e këti dishka. Se nuk kën Shqipe kjo rafal që gjunë. Pa e dhe ta përdojrëmi, vesh pak. Vesh pak Shqipe, vesh bash po kam qef me. Bash po kam qef me po qëfar armë është. Që që kjo. Hajde. Ta shojmë qanë. A thash. Nuk kën shta rafal Shqipe. On është e fuqishme se gjun plumat fort, po i gjun kanjanin. Kështu që Shqipe nuk është qaj që shuthash, pe marrë Shqipe qëtë armën. Qëton, ta bojna Shqipe kësit, tja bojna këta plumat e fort që i ka. Pastaj tja bojna këtu këtë large cylindrical, këto e dini që është ma i miri kjo. Pastaj këtu mja vendos skopin, kjo është për offer. Vishpak pse ka shtremët. Vesh pak, pse pirri skupi shtremët, shifnja? Qishtu e pas kam duket, ama pse o bro shumë kesh për duket. Pastaj laserin, okej, okay, këtu pastaj kena këta mucat, mëjna mja vonë qishtu. Pastaj, a, dy muca po mëjna mja vendus, vesh pak, kjo është. Okej, okay, qishtu. A, pastaj njyren, u, që kja e fort.
Qaja shqipe shumë e fort, që kja që tom pjallojna. Kësi mos nuk kanë hapë në një. Okej, mujna mjallonu në është. Pjallojna që tom. Dhe me thonë që kjo është arma shqipe shpresej pjo pëlqen. Amo, dishka që s'mon pëlqen shqipe on është. Pse e ka, pse e ka i shqipe zoomin pion është që kjo sot. Së jam të kuptu mër bro. Së jam të kuptu i shqipe pse e ka zoomin pion atë skopin pion është. Në realitet, kër unë e jem të e qitë këtë zoomin, onë shtu e bo zë... Po mu i keme janë ndryshu, pi cilës onë po dënë me gjuit. Qanë shma kja kështë dhe? Okej, okay, koka i mirë shqipe, koka i mirë arma, po... Vesh pse e po, s'ka qështu pion, nash s'fon pëlqen, dhe qësh... S'fë di... Amo pare sa e foqishme është. Qysh me ja kon vendus supresorin e që ka gjurë më shtepo ma. A di shka Dani. Isha thonë shqipe me këthoj qatë armën që e kun pas, okej okay? E di shqipe se nashta juve ju ka pëlqy qaja a mo shqipe po e lojna që ton. Veç po ja ndrojna në gjyren, okej okay? Po ja qes mi shqipe qëtë në gjyren tjetër. Okej okay? Po e lojna shqipe që ton, se po më pëlqen ma shumë, okej okay? Dhe me thonë të dy shqipe e kam shotgunin, po po kam qef shqipe kësoj hire me ik shotgunin. Po kam qef shqipe me e qita në vend kësaj. Po kam qef shqipe me e qita ton që gjun si far raketa. Shamo këta raketa shqipe inë toj po që po bojnëshin damage. Unë e ku menu shqipe se këta nuk bëjnë damage. Këta në realitet po shkojshin edhe po bojnëshin damage. Bile bile shqip një sa është damage i shqipe. Ta shë që kjo arma që ka gjun o bro. A bën shqipe me e po që kjo. Let's do business. Ta shë që ka gjun që kjo arma shqipe. Qo më gjusen. Aha, po gjoj ka... Okej. Po gjoj ka rrëjmë shqipe kështu që nuk isha thonë që është e mirë. Kështu që shqipët e mija po e ndrojna me këton që gjunë raketa. E, super. Pastaj të tre ishim duke të kam avopën më zga bufsha. Ta morëmi shqipe këtë avopën që është maj fuqishme a pikrejtave tash. Që e morëm tre. Tja bojna plumat e fort. Pastaj ta bojna këtë supresuin. Pja bojna kje peqen masi, kje peqen stealth. Jo kje zban. Qëto. Osta i këtu pja bojna. Mishpa qonsh me kje AVP është ta? A dhe kja pionas, pionash e poska. Qonsh me bro s'po kuptoj. Pse oj shipe, qka jen këta arma që pe kan pionash. Ajne to e po, a dhe kje shipe e ka pionash. Mishpa. A, jo, mërë qem falni, mërë qem mërë piku e poska, edhe pi përpara e poska, i shqipe. Edhe pi përpara e poska, vesh pak cili skopë është. O, deri në 10x skopë, po thot mundet me qu. Pelojna shqipe që qëton, që është një ndër matë fuqishmeve, dhe me thonë, që që kja shqipe që në shumë offer. Qështu? Kjo është pion, asha, pointer socket, kjo është ajo. Okej. Okay. Mozart qështu. Jo, qështu. Në gjyren pjaqismi. Së di, që kja me që kja po më pëlqen. E dhe këtu pja vendosmi. Shqipen fani që po vënuna me që se sene se nashta s'po kini qef. Mirë, vish pak shqipe se mduket. Ta shpe kuptaj une se të kjo një shqit e kjo arma re. Mos po mujsha me ja ek skopin. Qe, kjo është kentet. Qe, o bro, kjo arma. Po mu ishe qe ku e pas ka piknina. Qe marrë, shqipe më falni bro. Bro far bodoll, janë tash mu kujtu. Qe ku e pas ka marrë kja pi drejt kësho. Një atër shqipe qëtë armën po e mojmë, okej? Okay? Se është shumë e fuqishme sa aja qe e pas. Ama tjetër nuk e mura vesh që ke qashtu. Ta marrë një kësi që zbën zhjurëm se aja po bën shumë zhjurëm shqipe kur po gjurëm. Kjo është kompenzatër, a? Kjo është bën zhjurëm shumë. Pjallojna që ton, okej? Okay? A, mirë, besoj që është mirë. Dhe me thonë të dyshi e kam, okej okay. Okej, okay, kena kryshi pa ato, po shkojnë atash këtu. Edhe po e njësë me merjer edhe një mision. Ose që ata dy misionet që e kena që ato shqipe. Tash kena armën, shumë të furta, kena armën e re. Ishola nuk vesh nuk kumpona i gabi me ndru armën. Vesh pak tasha e kam që ato armën. Falni shqipe. A pëshe nuk e kam, a thash që kumpo gabim. Okej, okay, mu da shqipe me shkua pet të marketi. Vetëm sa për me qit armën që nuk e kumpos. Falni shqipe tash e kam që ato, ju kërë ka indies për këtë gabim. Okej, okay, ata shqipe vazhdojmë pra te kjo vajza të ashojmë. E gore problem, Garia. Ej,
Okay, Chapotatka. Fucking Palos is finding a way up Yara. His priority number one. He wants to run while we got real problems. Okay. Matthias is a fucking Okay, në shok i kësoj vajzë shqipe, ku ka me një vend ati, me një akademia dhe po dajnë shqipe me emyt, po dajnë me ja bo mendën dyshka keq me bo aja ati, kështu që kje po më thot me shku me shpëtu edhe me ja prun kësoj më duke, kështu që ati e ku ka, okej, okay. E mjarë shqipe, këto e keni edhe armën e bukur, shqipe më tërgani që shpë duke, looks like the inmates took over, oh fuck okay. Yes, should make this easy, oh. No, listen to me, the army is here, okay. There's going to be a fight. Then get in there and get Matthias out before the You are outnumbered and outgunned. Oh, out fire. Oh, fire armor. Oh, shipe up you punch an armor, which is your armor. Kukusai fuqishme. Vishpak se se pos na amigon. Oh, fire armor, fort, pasha zotena. Piprish kamar shume fuqishme. Shume fuqishme është. Okay. Ndohet qipe me gjitha djallin tash që kjo vajza është e lyp, Talia. Êshtë pa kanë shyrja më këto. Okej. Okay. Ndohet me ka përcy. Okej. Okay. A, që? I'm right here, right here. Qanë t'i bomër kjo këti? Që kjo ko ka qaj djallet që më thaj e vajza. Talia. Are you Matthias? You don't look like a doctor. Matthias Alonso, okay, çka kuka. What these scrubs don't scream physician to you? Talia sent me to break you out. Fantastic. One problem? If I let go of this artery, he dies. I need a trauma kit. Guards keep the supplies locked in the pharmacy in the other building. I'll go get it. Rapido, por favor. Okay. Çka ky shipe kuka shumë keq, ky shtrinja që është e ky tjetër kuka. Kë tjetër shipe ko ka doktor, po thot që se unë e jaj ki dur, po thot pi që aty kë vdes. Kështu që po thot shka edhe merë, po thot asi, i loqe. I loqet po thot shipe janë të që janë dërtisa që atje. Okej, okay, kështu që... Po shkojna shipe të që janë dërtisa, që ku ka që atje pusht. Edhe pi mormi që ata i loqet shipe. Shta, shifë në shipe këtë snajpën. Shift në më shfar snipe, ku, ku e i pasha zotin. Careful, flamer. Bro, shift në qa banjo, bro. Shifë. Okej, okay. Ta fru në adhe pak, shifë. Ta fru në adhe pak. Shift në tash. A, ah, sone pëm rog. Ka, ha. Far, shumë e fuqishme snajpa, shipe. A, që ta qapi vendusin. Shifne, shipe, që e komar këtë farsenin me fishing zjarë. Shifne, shipe, tash. Shifne, shipe, që kom e bome qëto. Vetëm shifte, tash. Shifne, shipe. Oh my god, shifte, tash. A. E shpak. Ka, qa po bojnë kanë. Ajde dhe njerë. A ka një kje pe gjuj ka, aha. Oh my god, okej. Okay. Ja marrë me që ata i lachet. Ishtë pa shien s'ko kanë këto mësdo të pinaltit me hi. Se jam su në për Far Cry-a unë e mon, që se s'ka pipushtit me hi. Duhet pinaltit, ha? Që ishtë pa shiet edhe pinaltit ju. Shefa ma ku. Që më kjo ka ine? Më falë, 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 qëtëso, qëtëso. E që këtu të të pa, e që këtu, më falë, ha, më falë ti. Se une, veç doshta, doshta me të shyrë veç, aje i gjallë. Oke, që, ja morëm shipe hopat edhe i lachet. Që që tash po këthejna taj. E Matthias, I got your kit. Get back fast. Soldados are at our door. Kuku po s'ka norm. Ota, kosha, norm. Po s'ka norm, shipe u shtart, po thot knina. Dhe me thonu me... Delia, where's that kit? I'm on my way. Që e mërë sërë, dha. Që e sërë, dha, o djoll. Këtu po s'ka norm, u shtria, shipe. Të luftu në atje, këta po s'ka norm. Aaaa.
Okay, I bet do it the cut in that much. Okay. The drama kid. Gracias. I need to stabilize him, Danny. Keep the soldados off my back. Crossing guns for reinforcement. Okay, nobody gets close. Nadie. Në duhet shqipe me i mytu u shtartë për dirësaj është të e shëru ato. Ok, vë shpak se më duhet. Moment jem. Moment jem. Ma shpet. Oh my god, shifem tregani komend ta apje pëlqen që kja. Oh my god, side child. They're on the east side. Okej. Okay. Jan ka ona tjetër po thot. Ma shpet. Matias, are you done? I need more time. Shit, we're pushing it here. What, you want to switch? Chama que music. Chama que music. Oh yeah, let's go. Mañana capítulo. Fuerzas ultrapenetrantes, estamos cansados de los farsantes, de los gigantes, mucho miedo para derribarte. Empezó la rebelión, aguante desde mi sillón, solo me dijo, aquí voy a esperarte, no estoy descansando, soy una guerrera de esta. Estamos en supervivencia, paciencia, con paciencia pero segura. Seguimos defendiendo lo nuestro, nuestra cultura, realeza. No tenemos tiempo para nobleza, se necesita valentía con destreza, fortaleza. Sigo en defensa de la justicia, masacrando a todos que se acerquen con malicia. Noticia, salgan todos que empezó la lucha, la revolución, activo todo el que me escucha. Helikopteri, bashkë ka po kam qef. Ajde. Matias, I took care of those soldados. And I took care of my patient. Come see me. Mierda. Chaco, my helicopter, you knocha. You did good, Danny from Libertà. You've done this before, no painkillers. Give me a hand. Only true Yarns get proper medical care. The rest get me. When he did Paolo's top surgery, there was no anesthetic. Black market hookup fell through. Even then, Paolo didn't blink. Shit. Welcome to Castillo's paradise. Tell those lovebirds I'll help after I scrape up some antibiotics for a friend. You will live. Thanks to you. Oluso! Okay. U kry edhe kjo, shipe. U kry edhe kjo. Dalia. I got Matias out. Gracia. And Paolo will thank you when he finds out. Danny, you're one of the good ones. Plenty of good ones in Libertà, you know. I think you'd fit right in. Okay, slow down, Danny. If we break more chains, show Marquesa and Castillo that they can't keep us down, maybe I'll consider Libertad. Maybe. Okay. Dhe me thonë, shipe, pedini pse erdha të që kjo... Te që kje bira që të që kje grupa. Erdha shipe mës me mlok shiu që kje të ra. Edhe shipe që tu mja shtrin edhe mja fut gjum. Me këtë
ja gorin tem. Shqipët e mija, une po e ndali me që kaq këtë epizod. Shqipe, shpresoj ju ka pëlqy. A komun si shqipe me loni like që ose ju ka pëlqy. Ju dua shumë faleminderit. Shqipe të mersi që po të regani dashni për këtë lojen. Unë e di shqipe që ju jeni shumë fans at Far Cry edhe po mbohet qefi që pe pëlqeni edhe menzis po pritni me qitë pjesën tjetër. Bani subscribe shqipe kur shumë ka bon për mas me uk qatë pjesë. Ju dua shumë like, comment, subscribe. Bye bye.